Mirë se u rikthyet. Mirë se u rikthyet të dashur miq. Tani siç u tham pak më parë, do flasim për lulet. Do flasim për lulet të cilat mundet gabimisht të keni mbajtur në dhomën e gjumit e nuk duhen mbajtur asnjëherë sepse kanë efekte negative. Dhe prandaj ju e dini shumë mirë që ne kur flasim për lulet, sjellim në studio një lule. Mirëmëngjes, mirë se erdhe Elvira Prenca. Elvira, lule, disa lule. Jo, jo, kisha për ty. Ti je lulja kryesore. Ti je lulja kryesore. Ti që ke bërë si zambak i bardh sot. Mirëmëngjes, faleminderit. Faleminderit ty edhe për mendimet që na sjell. Lulet janë vetëm rrugë. Edhe një lule për Julkën. Faleminderit. Edhe gjithashtu, para se të fillojmë temën tonë, kam sjellë edhe një lule madhështore, siç e shikoni, për Albanin. Kjo lule është aloe vera. Dëgjon Alban, është aloe vera, aloe tiki. E kam sjell bebë të vogël që ta rritësh vet. Mos më edhe do ta shikojmë në vazhdim se sa do ta rritësh. Inshallah se prish edhe këtë lule. Pastaj nuk të vimë në emision. Urdhëro. Faleminderit. Lulja është për ty e ke dhuratë. Dhurata duhet mbajtur me kujdes. Lutem shumë tani. Më hapi pun tani, unë një aloj që kisha e thava, që s'ndodh kur po unë e thava. Pikërisht. Tani këtë duhet ta mbaj kështu. Po të sjell atë si bebë të vogël, ta rritësh. Po çfarë ti bëj? Mi çfarë ti bëj? Nuk më bëj hiç. Jo, çfarë duhet i bëj kësaj? Sa herë duhet ta bëj? Ajo është lulja më e thjeshtë për t'u mbajtur, për të trajtuar. Do dilla hija çfarë do? Ajo është një lule që mund ta mbash edhe në dhomën e gjumit. Thua ti, po sot Alban. Sa herë ti e dhuj unë kësaj? Kur të kujtohesh një në tre javë dhe një në muaj, sot gjë e shkreta, ti nuk e di pse e prish. Ka lulet më pa naze, më pa kërkesa, ajo është. Do më thënë vere ku të duash, as ujë të kërkon, as bukë të kërkon, as i që. Ti është një në muaj, kujtohet ti edhe që i pikuj, Alban, kaq. Faleminderit, sfida e kësaj vere, që sezonin e arshëm të kemë rritur aloe. Jo, jo, se sa është rritur aloe vera. Lëre, rëmë se kjo është të mos të avdesësh. Kjo në fakt është sfida që mos të avdesë. Gjithsesi, do ndalemi tani tek lule të cilat ne kemi mbushur studio me lule, si mund të ndonë ndryshe kur vjeti në studio. Flasim pak për lule të cilat ne imbajmë në dhomën e gjumit, mbas edhe gabimisht, pa e ditur. Ndo njërë është mungesa informacionit. Atëherë, mirë është, kemi thënë gjithmonë, që lule të kemi në ambjente tona. Në vendet e punës, si që një këtu, në zyra, në familje, kudo, sepse lulet janë të bukura, kemi thënë që në ndryshojnë anën psikologike, pastrojnë, filtrojnë ajrin. Por, përsa i përket dhomës të gjumit, gjithmonë në qofë se mba një mëndë, ka pasur dhe një mitë, që unë mbaj mëndë që e vogël, që më thoshtë e mami për shumë, që mos fli me lule në dhomë. Po, është e vërtet. Dhe me thënë, kjo tani shumë janë në më dyshje, është mitë apo është e vërtet. Dhe nga studimet janë bërë, së në mos kohët e fundit, unë do të thosha që është një mitë, përsa i përket mbajtje se luleve në dhomën e gjumit. Duhet që të mbajmë lule në dhomën e gjumit, por duhet të zgjedhim lule që janë të duhura për në dhomën e gjumit. Cilat lule? Ato lule që jo të na dëmtojnë, por që gjatë kohës që ne pushojmë, sepse dhoma e gjumit është shumë e shenjtë për gjithë ne, është ai momenti që mezi presim, që të relaksojmë, që të rehatojmë dhe të kemi një gjumë sa më cilësor dhe sa më të rehatshëm. Këto lule që unë kam sjellë këtu për shumë, janë pikërisht ato lule që ne mund të mbajmë fare mirë në dhomën e gjumit, sepse pastrojnë ajrin, pasurojnë atë me oksigen, thithin toksinat dhe mbetjet nga atmosfera, nga ajri që ne kemi në familje, dhe sidomos në dhomën e gjumit. Por çfarë ndodh? Mirë është që, se normalisht, me dhomat e gjumit që ne kemi, nuk mund të mbajmë edhe shumë lule. Po, e vërtet është. Do me thënë, të dalim të ka jo që të mbajmë apo jo, është mit apo është e vërtet, edhe është e dëmshme. Nuk mund të vdesësh në qoftë se do flesh me një lule brënda në dhomën e gjumit. Do me thënë me një lule tek, a, mund të ketë problem, po, në qoftë se jenë në një serë të mbyllur, në një ambjent të mbyllur që shumë i vogël, dhe që është plot me lule dhe po të flesh brënda ati ambjentin, normalisht do jetë një ajër i rënduar, nuk do ketë shumë oksigen dhe mund të kesh probleme. Ose, tjetra, mund të mos mbajnë lule në dhomën e gjumit ata njerëz që e din që kanë probleme, sidomos ata që janë alergjik për shumë, që nuk duhet të mbajnë lule jo vetëm dhomën e gjumit, po mirë do ishte edhe në ambjentet e shtëpisë, në qofë se e din sidomos për lulen e caktuar që është alergjik edhe që i shkakton probleme. Kjo është logjike, pasaj normalisht, është normal. Po, edhe gjithmonë në varësi të hapsirës që ne kemi, duhet të mbajmë edhe lule, se normalisht në qofë se ke një hapsirë të vogël, nuk mund vesh shumë lule brenda. Se nuk e përballon dot, nuk e ku i vendos. Ai që dhomat e gjumit ai që kemi të gjithë, domethënë janë vendet e caktuara. Dhe prandaj mundohemi që të zgjedhim lulet që janë më të bukura, më delikate, më të vogla në mansi flas, jo lule shumë të mëdha. Lulet e mëdha zakonisht janë për ambiente të mëdha, për hapësira të mëdha, për zyra, për qendra tregtare, që ka ambient të bollshëm, ka ajër.
Lulet çfarë bëjnë? Lulet thithin, jetojnë dhe ato dhe thithin oksigen gjatë ditës. Por njëkohësisht kryen edhe procesin e fotosintezës. Dhe gjatë kohës që kryen lulja procesin e fotosintezës, nxjerr shumë herë më shumë oksigen se sa ai që merr. Po. Okay. Atëherë pasuron ambientin po, me oksigen. Nuk është i dëmshëm, fare. Nuk është i dëmshëm. Po është vendosja e dur ajo që shohim për shembull kemi nëpër foto, që i vendosin lulet tek pjesa e komedinës tek koka e krevatit, pra sa më afër pjesës ku ti vendos kokën. Ajo varet nga lulja pastaj. Nëse do kemi një nga këto lulet që un thash, për shembull sa Siveria që e kemi këtu në dy variante, që është në formë cilindrike, është e njëjta familje, vetëm se është në formë cilindrike dhe në formë shpate ose shpatore, siç e njohin shumica këtu tek ne këtë lloj lule. Shpator. Emri botanik i lules është Sansevieria, e njëjta me këtë. Është e njëjta familje, janë varietete të ndryshme, okay. Po, është e njëjta lule. Thjesht është varieteti ndryshëm. Kjo e shikojmë është në formë cilindrike, kjo e ka gjetur në formën e shpatës. Është lule shumë rezistuese, nuk kërkon kushte të veçanta për të mirëmbajtur, mund ta vesh fare mirë sepse në dhomën e gjumit mund mos kemi dhe aq shumë dritë. Po, të vendosim lule për shumë, si që është orkidea. Orkidea mund të vendoset fare mirë në dhomën e gjumit, por do një pozicion ose një ambient të ketë shumë dritë. Në qovë se nuk kemi dritë, nuk vendosim orkiden, e vendosim tek trapezaria, tek saloni, tek guzhina, kur kemi më shumë dritë, dhe vendosim një nga këto lule që nuk duan dritë, do më thënë mund të jetoj edhe pa dritë, dhe nuk është e dëmshme. Është lule që mund të rri fare mirë dhe pa problem, dhe nuk na shkakton probleme. Për kundrazi, pastron ajrin, gjatë kohës që ne pushojmë. Lulet që nuk duhet mbajmë, janë disa, është kaktusi, është difebaqja. Jo, kaktusi, jo? Jo, zdo loj kaktusi. Se kaktusi na dipë, se po në dalemi, se të kaktusin e shojmë rëndon. Po, kaktusët mbajnë dhe të mos mbajnë në ambjentet ku ne punojmë, afër kompjutrit, sepse existon dhe qka tjetër që thonë që kaktusët po thithin rezet e dëmshme për organizmin, ato që dalin nga kompjutri. Por, është tjetër gjithë të mbash në ambjenti ku ti punon, që ke ambjent madhë dhe kompjutrit, tjetër gjithë të gdhoma i gjumit. Do me thënë, janë mendime, janë sugjerime që nga njëherë ndeshë dhe me njëra tjetërën. Nga Feng Shui, për shëmbull, nuk e pranon që të mbash kaktusin në dhomën e gjumit, sidomos një loj kaktusi që është i gjatë dhe ka dhe gjembat e gjatë. Okay. Sepse... Se na fut gjumba në lidhje pastaj, mardhënje. Po, një loj ngrindjet, në shpi kemi mos marveshje, grindje dhe nuk është mirë. Ose për ata që janë adhurus të kaktusit, për shëmbull, jo si Albani. Jo, unë ka majnë hojnë. Të tjerët, Albani ka alojnë, nuk e ndaj. I vendosim tek përvazi dritares dhe e mbyllim atë perde në kurtinën, e mbyllim në darkë. Do me thënë që mos ketë mundësi që të na energjia po, e negative që mund të ketë kaktusit na përçoj ne. Kjo është në bazë të Feng Shui, është për të gjithë ata që besojnë tek Feng Shui. Po, e kuptoj. Sepse jo të gjithë mund të kenë të njëjtët, po. Janë disa lloje kaktusësh që janë nuk preferohen ose nuk është mirë që ti mbajmë në dhomën e gjumit. Është zambaku pastaj. Zambaku duhet mbajtur. Jo, nuk duhet mbajtur në dhomën e gjumit. Zambaku është zambaku, sidomos ai zambaku me aromë, sepse duke qenë se ka një aromë shumë të fortë, përveç njerëzve që u bën alergji dhe që kategorisht kisht do thosha që jo, por edhe për njerëz të tjerë në kohën që ne do jemi në një ambient të mbyllur, sidomos kur dhomat janë të vogla dhe të mbyllura, ka dhimbje koke. Po, ka dhimbje koke. Në mëngjes do ngrihesh me dhimbje koke nga që ka një aromë shumë dekse, shumë të fortë. Mund të mbash për shembull levandër në dhomën e gjumit që edhe ajo është me aromë, po ka një aromë të ëmbël, të dashur, është relaksuese si aromë dhe sugjerohet që ta mbash levandër në dhomën e gjumit. Edhe për fëmijët e vegjël i qetëson që flen gjumë më lehtë, më qetë dhe nuk grindën aq shpesh. Prandaj po themi duhet të dim cilat lule që të mbajmë.